Pró, jam i mbledhur sot këtu për të shprehur pranimin ndaj shtetit grek lidhur me mosnjohjen e komunitetit çan në Greqi dhe të minoritetit shqiptar. Si ka mundësi një shtet i antarësuar në NATO dhe në BE dhe si është lejuar këtij shteti të antarësohet në këtë organizatë kur ky shtet në konstitutën e tij ka ende ligjin e luftës ndaj shtetit çin siç është Shqipëria. Kërkojmë që ligji i luftës ndaj Shqipërisë të hiqet sa më parë nga shteti grek dhe ky shtet të njohë komunitetin çan dhe Republikën e Çamërisë. Po ashtu, kërkojmë që çanëve lejohet përdorimi i gjuhës, shkollimi i tyre në gjuhën antare, përdorimi i simboleve kombëtare dhe kthimi i pronave të tyre. Realizimi i këtyre kërkesave do të krijonte një stabilitet në rajon dhe do të ishte një problem i zgjidhur për një fitësi të mirë. E vlerësojmë lart vizitën e ministrit të punëve të jashtme të Greqisë në Kosovë, Nikos Demetrias, dhe shpresojmë se kjo vizitë do të jetë pikënisje për zgjedhjen e çështjeve të pazgjedhura ndërmjet shqiptarëve dhe këtij shteti të quajtur grek të krijuar nga vetë shqiptarët, arvanitët dhe çamët. Andaj kërkojmë sa më parë që Greqia të njohë Republikën e Kosovës për të drejtat e komunitetit çan. Këto kërkesa i drejtohen ministrit të jashtë Nikos Demetrias. Në emër të Republikës së Çamërisë, këtë protestë organizojmë për të shprehur këto pasnaçitona dhe kërkojmë që qeveria e Greqisë të shfrytojë këto kërkesa të lartë përmendura. Rrof Republika Çamërisë. Pra me këtë rast të përmbyllëm këtë protest drejtuar ministrit të punëve të jashtme të Greqisë.